Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 22 vjeçarin Erisialdo Gjuta, të dashurin e 18 vjeçares, që sipas policisë u vetë plagos me një armë zjarri në orët e para të 14 shkurtit në hotelin e familjes së të riut me të cilin ishte në një lidhje. Erisialdo Gjuta, që pas ngjarjes u arratis, u vu në pranga dhe më pas do të përballet me drejtsinë me akuzën e armbajtjes pa leje dhe atë të moskallëzimit të krimit. Para gjykatës dolën edhe familjarët e 22 vjeçarit, nëna Mirvete Rexhmati dhe xhaxhai Vladimir Gjuta, të cilët togat e zeza vendosën të jetojnë në liri duke i lënë në detyrim paraqitjeje. Në seancën për masën e sigurisë, 22 vjeçari ka dhënë variantin e tij për rrjedhën e ngjarjes. Burime për Ora News bëjnë me dije se Erisialdo Gjuta ka deklaruar se ka qenë duke qëndruar jashtë hotelit bashkë me të jatin kur kanë dëgjuar krismën e pistoletës. Sipas tij janë gjetur me vrap në dhomë dhe e kanë gjetur të plagosur. Fillimisht kanë tentuar të japin ndihmën e parë, por kur kanë parë se gjendja ishte serioze, e kanë vendosur ta çojnë në spital. Pavarësisht disa kontrolleve, arma e zjarrit ende nuk është gjetur nga policia. Kjo armë besohet se ishte në dhomën e hotelit në pronësi të familjes Gjuta, ku 18 vjeçaria, rreth orës 2 pas mesnatë, shëlloi veten duke u plagosur në pjesën e kraharorit. 5 anëtar të familjes Gjuta akuzojnë se kryen veprime për fshehjen e të vërtetës dhe nuk e raportuan ngjarjen. Vajza e plagosur që ndodhet jashtë rrezikut për jetën në dëshminë e parë mësohet të jetë shprehur se aktin e ka bërë me vetdije, duke shtuar se ndjehej përgjegjëse për disa gabime në jetë. Por hetuesit po thellojnë hetimet lidhur me të tjera shkaqe që mund ta kenë çuar të rem për të bërë këtë veprim.